Mi se vini në Trendcast Albania, unë jam Henry, kanali jonë është kanali kryesor që bën analizat e përgjithshme të drejtave financiare, mbulojmë aksionet, kripton, madrat dhe shumë gjëra të tjera. Gjithmonë podcasti fillon me një segment që është për analizën fundamentale, flasim pak për lajmet, ngjarjet e ndryshme që kemi ne në këto momente dhe si ndikojnë këto të tregjet. Dhe pastaj do bëjmë analizën teknikale. Megjithëse që nuk kam pjesëtarë të tjerë të podcastit këtu me mu sot, unë do bëj një analizë të shpejtë, të përgjithshme për pjesën e analizave të ngjarjeve kryesore dhe makroekonomike. Java kaluar ka qenë një javë që nuk ka pasur lajme ekonomike të rëndësishme që raportime për shembull të normave të interesit apo inflacionit, por ka qenë një javë e ndërlikuar dhe e ngarkuar me lajme nga Trumpi dhe administrata e Trumpit në SBA. Kemi pasur synime ose gjujtje të tjera në Iran, sulme të ndryshme në Iran kundër Iranit që ka bërë Trumpi. Kemi pasur ndërlikime me tarifat që janë ringjallur tani, me tarifat deti 50% në Kanada, dhe shtetet e tjera ka vazhduar Trumpi që të shtoj tarifat e tjera të këto shtete. Ja mund të hapim të artikull të BBC-s në Angli, që tregon që jemi tani në një moment të ndërlikuar makroekonomik me tarifa dhe me luftën kundër Iranit. Patëm dhe lajmin tjetër që nuk e kam këtu të mbuluar të pjesa e makroanalizës që bëjnë në Discord, që është marrëveshja e SBA-s me Arabinë Saudite për armë dhe energji bërthamore. Kjo është një gjë që ndoshta nuk do pritet mirë nga Izraeli dhe mund të ndërlikoj pak situatat në atë zonë që është pak e ndërlikuar që tani me Iranin dhe Hormuzin. Kemi gjithashtu dhe përfshirjen tani ose heqjen e njerëzve nga ose stafin diplomatik nga Irani. Ka Britania e Madhe ka hequr stafin, që prap tregon që ndoshta do ketë përkeçësim lufte, sepse ndoshta din diçka që çfarë mund të ndodhi dhe mund të bëhet situata dhe më e vështirë. Gjatë kësaj periudhe kemi pasur rritje të nafta dhe ulje, rritje të dollarit, rritje të nafta dhe ulje të asetet e tjera që ne do të mbulojmë pak më vonë të analiza teknikale. Tani për javën që të vi, kjo javë, sepse po e filmoj tani të hënën podcastin, kemi shumë lajme që janë shumë të rëndësishme. E para që do thoya që është më rëndësishme është normat e interesit që do dalin të mërkurën datë 29, janë parashikuar që do dalin po ashtu si janë të 3.7%, por do të shtohet diçka këtu që Kevin Walsh, kuratori i ri, chairmani i ri i Bankës Qendrore të SBA-s, ka lënë derën të hapur për normat e interesit që të rriten, por që inflacioni të dilte pak më i lartë. Inflacioni ka dalë pak më i ulët, dhe kështu që besoj që po të ky niveli do dali dhe parashikimi im është që mund të dali te 3.75, nuk besoj që do ulen normat e interesit, unë mendoj që do rriten, po ndoshta nga fondi i vitit me rritjen e çmimeve të naftës, US Oil, dhe kështu me radhë. Kemi dhe këto PCE, kemi GDP, rritja e GDP-s që vazhdon të jetë e mirë, tregon shenja që ekonomia e SBA-s është e qëndrueshme, dhe mendoj që do jetë, le të themi, një javë që nuk do ndikoj shumë këto lajme, sepse do dalin ashtu që parashikohen, nuk do kenë ndonjë ndikim të madh që do rrisi, le të themi, tregjet, por do kenë një ndikim të vogël, dhe ndikimi i madh do vinë ndonjë ngjarje që do nxjerrë Trumpi gjatë javës për tarifat ose për luftën me Iranit. Kaq isha për segmentin e analizës fundamentale, për ngjarjet kryesore, çfarë do vi këtë javë, çfarë kemi pasur.
Ke pasur dhe shumë gjëra të tjera si raportimet e ardhurave të Google-it për shembull, por ato kërkojnë kohë dhe detaj që unë t'i muloj këtu. Prandaj ju ftoj gjithmonë që të bëni pjesë të Discordit sepse aty hapen diskutimet për këto raportime dhe shumë gjëra të tjera që ne diskutojmë gjatë javës. Okej. Fillojmë tani me analizën teknikale të tregjeve të aksioneve, duke filluar me S&P 500, Nasdaq, Russell 2000 dhe të marrim me radhë tregjet kryesore dhe sektoret kryesore që bëjnë këto tregje. Të shikoni këtu që ka një konsolidim S&P-ja dhe ka pasur një thyrje këtu të njëjtën dhe të premten ka ritestuar këtë zonë. Kjo thyrja këtu për mua ishte një kthim nga struktura që ishte long, një kthim për short, pati një rritje të premte, po u shua ajo rritje dhe unë mendoj që jemi risk off. Risk off do të thotë që nuk marrim përsipër rrezik duke bler asete, po do shikojmë që të dalim do cash ose të tërtojmë short. Do këto momente të mërkurën dhe të njëjtën, unë kam dalur dhe kam shitur totalisht portofolin tim mrena 2 ditëve të aksioneve, sepse tregon dobësi dhe tregon dobësi të rëndësishme. Gjë që do të shtoja këtu është që ka rënë S&P-ja këto 3 ditë nga çmimi më i lartë deri tani ka rënë 1.6% që është shumë e madhe rënje edhe ka ndikuar diku te 4 deri te 5% te aksionet e tjera që unë ka pasur në portofolit tim që masi pak më të rrezikshme dhe të kishin rritje. Kështu që kam bërë një dalje mendoj të mirë nga çmimi më i lartë që ka pasur në qershor ka rënë diku te 3% dhe nga çmimi më i lartë që ke pasur në këtë muaj ka rënë diku te 2.2%. Rënje normale mund të qenë pjesë e konsolidimit dhe kemi zonën 2 që ka testuar 2 herë përpara dhe ka bërë bounce ose le të themi dhe tetorit 25 ka testuar disa herë. Kjo zonë mund të testohet për që kemi një ulje më të thellë te S&P-ja. Për ju që përdorni Fibonacci, mund të vëmë edhe një Fibonacci këtu që na jep zonat që mund të testoj. Kjo zona këtu është 50% të kësaj lëvizje nga fundi prillit, fundi marsit deri te fillimi i qershorit. Është 50% ulje deri këtu, 38% deri këtu dhe diku te 23% te zona 2. Dhe është diçka që mund ta kemi si diçka që e marrë në menjen tonë, që mund ta shkoj deri te kjo zona 3, zona kuqe këtu që kam përcaktuar. Por ndoshta nuk shkon direkt, vetëm po patë ndonjë ngjarje shumë të gakuar makroekonomike. Kemi dhe Nasdaqun. Nasdaqu është në rënje, një rënje që vazhdon që pajën e çmimeve të qershorit. Struktura është këtu. Kjo tregon që sektori teknologjik i semiconductors ka pasur dobësi. Do të hym pak te sektori teknologjik këtu të analizës që do bëj sot. Dhe tregon që ka qenë mundësi e mirë për të kapur një short që ne kemi trajtuar në disa momente dhe vazhdon që të bëj këto lëvizje. Këtu do ishte një moment që mund të 666 ose 667 mund të kapi. Kemi edhe këtë zonë prapë historike që mund ta kapi me një rënje pak më të thellë. Strukturat nuk janë aq të mira, sidomos te kjo, dhe mendoj që S&P-ja po tregon këto shenja që do bëj lower lows, shpime më të ulta në shkallë gjatë periudhës që do ristrukturohet dhe të konsolidohet. Duket dobët, nuk më pëlqen shumë Nasdaqu dhe prandaj jam totalisht cash të portofoli i aksioneve, një gjë që unë e bëj radhë herë dhe vetëm në raste që unë mendoj që tregu do shkoj short dhe tregu do ketë dobësi. Shkojmë Russell 2000 që janë
200 kompanitë me small cap. Kjo ka qëndruar pak më mirë, tregon një farë rotacioni. Ky ka qenë momenti i riskon që më të tregtoj për lart dhe tani po shikoj këtë zonën këtu dhe thyrje që mendoj një thyrje të kjo strukturë mund na japi një moment ideal për short, okay? Për long do shikoja thyrjen e sektorit këtu, rotacionet që do t'i mbuloj pak më vonë. Russell 2000 që mbahet pak si më rrezik për investitorët, ka parë e themi dhe kjo një rënje dhe po thyn strukturën këtu. Kjo është strukturë që ka mbajtur support disa herë. Po thyn strukturën këtu dhe është diçka që po thy kjo, pastaj shkojmë det te zona 208, 280 dhe jemi në rënje si gjithë tregu tjetër, ja ku ke dhe ca vizatime që kanë mbrona që ka qenë rritja që prision, një farë konsolidimi, thyrje strukture këtu dhe pastaj një rënje që po e bën tani. Okej, vetëm kjo Dow Jones që po mban pak, por dhe kjo po mban vetëm nga rotacione që po bëhen tani. Kalojmë shpejt te sektorët kryesor, dhe si i shikoj unë, sektori teknologjik po mban supportin këtu si Nasdaq-u, do të shikojmë se si do strukturohet. Për mendimin tim është short dhe ka qenë short që në thyrjen e kësaj vize trendi që u ka vizatuar dhe për lart do ishte long mbas thyrjes së kësaj strukture. Tani kjo merr vendimin diku këtu dhe është në një zonë tani që vazhdon për poshtë për mendimin tim për një farë periudhe, disa ditë, disa vazhdon rritjen dhe ka qenë një sektor i mirë për ne, sepse unë jo vetëm që kam tregtuar ETF-in, por kam tregtuar dhe Citigroup për rritje dhe ka izur shumë mirë për ne, ka dhënë përfite serioze, kemi kapur diku një 1.5, 1.6 te Citigroup, pak a shumë si ETF i financës. Këto produktet konsumi që janë jo bazike, janë në rënje, shkojmë të tjerë baziket. Industrialet po shikoj një mundësi këtu te si sektori, tregohet vetë nga Dow Jonesi që unë përmenda pak më parë që ka një mundësi vazhdimësie dhe ka parë disa aksione që ja kanë vlet dhe sektori i energjisë me luftën, tregon që ka pasur mundësi për të investuar te ky sektor. Unë nuk kam investuar për veten time, kam investuar në start këtu dhe kam shirë pak herët dhe nuk jam i pozicionuar te sektori i energjisë. Po shikoja më shumë sektorin e utilities që janë furnizuesit e energjisë, që kanë shenja që mund të bëjnë një vazhdimsi serioze XLU-ja dhe mund ta shkoj deri te kjo zona për 1.2. Nuk ka rërë të mira, prandaj nuk jam pozicionuar akoma dhe po studioj me kujdes për ndonjë ndihmë për të marrë ndonjë pozicionim më të mirë. Sektori i materialeve bazike është fantastik, pëlqej shumë dhe mendoj që ja vlen për të parë dhe për të pozicionuar. Dy nën sektore që më pëlqejnë janë kopër dhe lithium. Ti dërgoj tani kopër, ETF-in dhe lithium. Po ta shkojmë edhe lithiumin. E ku keni kopër, konsolidim, presim një ristrukturim këtu. Ke televizit mirë.
Po kjo është kthim trendi dhe do bazohet te sektori teknologjik. Duhet një alert këtu, kam kohë që më vëzhgoj, kur të ringjallë sektori energjik. Nafta ka pasur rritje, këto tjerët ka pasur ulje. Kemi dhe financa këtu që ka pasur rritje të mira. Që ka pak që të tregoj që volatiliteti na ka treguar çdo gjë për të dalë, sepse është rritur volatiliteti dhe kemi pasur një moment kyç që mund na jepte për dalje. Shkull S&P-ja kundër VIX-it dhe kjo vizat trendi ka qenë momenti kyç për të vendosur një risk off, ai e risk off që të dalësh nga tregu, ti jesh cash apo ti jesh risk on. Tani për momentin jemi risk off në thyrjet e kësaj zone, kemi qenë risk on gjithë kësaj periudhe dhe ka ecur mirë tregu. Tregu kredive ku kemi kundër S&P-s. Shika mirë të tregun e kredive. Të shikoni që është rritur rreziku. Nuk është kjo, nuk është kjo tjetra. Të kaq kisha për segmentin e aksioneve, do bëjmë tani analizën e kriptos. Do fillojmë me Bitcoin, me Ethereum dhe do marrim me radhë disa ide të tjera që ne mund të kemi për këtë javë, por kryesisht do të flasim për Bitcoin dhe Ethereum. Okej. Bitcoini keni këtu parashikimi jon në Discord, se nuk kam bërë podcastin këto 2 javë, edhe të thojmë edhe një gjë, edhe pse ka rritje, nuk ka vrull. Dhe një nga arsyet kryesore është sepse ka rezistenca të fuqishme nga lart. Herë është kjo zona, e ku keni zonën kryesore këtu, dhe vazhdon të gjej rezistencë te kjo zonë disa herë. Dhe tani jemi në rezistencë brenda asaj zone, por nuk u thy kjo zonë nuk ka trend serioz. Një rrezik tjetër që kemi në këto momente, edhe pse jemi bullish, ose një rritje shumë të vogël për lart, është kjo vizë trendi që duhet ta mbajmë patjetër, që të vazhdoj strukturën e çmimeve të larta në këto zona shkallë. Shikon? Edhe botë këto higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Dhe bëj tani higher high, dhe po bërë do të thy këtë zona këtu që përcaktohet pak më parë. Kjo është arsye pse nuk ka lëvizur, po gjë support duket okay, nuk ka ndonjë që unë të thoja, po me patjetër unë do hyj te kripto dhe do pozicionohem këtu, por nuk ka asgjë që do po frikson për momentin. Të vete një alert në këtë vizë trendi, të 64.700, që të shikoj, po që thyn këtë strukturën e vizës trendit, atëherë do bëjmë një lower low, dhe do ristrukturohet lëvizje, do ristrukturohet tregu, do konsolidohet pak më gjatë, dhe mund bëj pastaj lëvizje serioze për. Kjo është çfarë po shikoj unë. Është pak e rrezikshme dhe vrulli mungon. Ethereum, edhe për ju që doni të dini se ku jam unë i pozicionuar në kripto, nuk kam pasur kripto për një kohë të gjatë, tektova vetëm Bitcoinin atë val që ju tregova pak më parë, që ishte kjo vala nga çmime të ulta këtu deri te kjo zona këtu, te Ethereum dhe te Bitcoini pak a shumë për një periudhë ato 3-4 ditë të rritje që na dha një profit të mirë. Pastaj nuk kam tregtuar Ethereum dhe Link te kjo konsolidimi këtu. Dhe shikoni pse ke pasur një zonë këtu kur thy kjo struktura, tregtova, dola me pak fitim dhe ndoshta jam nxitur duke dalur pak më herët sepse vazhdon Ethereum të ecë mirë. Por unë ka pëlqyer në përgjithësi kripto, dhe isha pak më i kujdesshëm në menaxhimin e pozicioneve. Dhe kjo ka një rritje këtu që do ta analizojmë mirë.
Ka thy strukturën, vazhdon për lart, por du dim kur do thy vizën e trendit që është në rritje, sepse atëherë mund të ofrojë mundësi më të mirë për të pozicionuar. Jo vetëm në Ethereum, por dhe në asetet e tjera në mrena sektorit të kriptos. Link ka qenë një lëvizje tjetër që unë kam bërë këto 2-3 javë, që ka vazhduar të hesi mirë dhe ka qëndruar në trend, edhe pse me valë të dobët, ka vazhduar trendi. Për ide të reja këte javë, të toj që kam Solana, më pëlqen, por është akoma dobët. Solana këtu e kam që më pëlqen shumë si lëvizje. Ka bërë konsolidimin, kemi një vizë trendi. Dhe po kaloj këtë zonë, shpresa është edhe analiza ime të regon që mund bëj një higher high, një që më të lartë se sa kjo, dhe mund të qoj deri këtu, që na ofron një mundësi rërëje shumë të mirë. Deri këtu është 1.4, deri këtu është 1. Ja ku keni konsolidim shumë i mirë këtu, dhe më pëlqen shumë dhe rërëjat e XRP-ja, sepse rërëja, si u të shkojmë dhe të këtë qmimi këtoj, do bëjmë të një analizë, shkoj këtu 1.8, shkojmë prapë të kjo zona, 1.8, që besoj e bën, po shkoj të kjo që më i lartë që ka bërë për para, 1.5, rezikon $1.000 për fituar $5.000, apo $10.000 për fituar $50.000, varë se sa e keni ju mundësin financiare për të rezikohë, sa dhe $100 për fituar $500, nuk është keq. Ideja këtu është sa rezikoni për fituar edhe sa fitoni. S'ka rëndësi se sa kapital fusni. Kam edhe Cardano që më pëlqen. Më pëlqen konsolidimi shumë. Prap, ideja këtu është që duke qenë që është kaq i konsoliduar si aset, rërëja dhe jetë shumë më e lartë. Sepse kur të vi vrulli, supozojmë të hymë pak më vonë, këtu të ke zona. Stop lossin këtu, me një lëvizje deri te kjo zona 1.8. Kështu janë fantastike nga rërëja, nuk janë gati akoma për hyrje. Mendoj që mund bëhen gati këto 1-2 javë, mund shkojnë dhe pak për poshtë. Unë nuk do të tregtoj për poshtë, do më doa vetëm për lart, për këto rërë, sepse për poshtë, edhe pse mund duket mirë nga ana teknikale, rërët ndoshta nuk do jenë ndaq të mira, varet se kur do hyni. Shkon deri këtu, kam 1.15, rreziko të themi $100 për 1.500, apo $1.000 për 15.000, $10.000 për $150.000. Varet se sa e keni ju mundësi financiare. Ideja këtu është që rreziku është gjithçka, menaxhimi i rrezikut sipas mundësive që keni. Polkadot më pëlqen, dhe Polkadot për një arsye, shikoni vetë strukturën, mund të bën llogaritë vetë kur të shikoni grafikat, sepse mund të rri këtu me periudhë të gjata për bërë analiza vetëm kripto, sepse ka aq shumë kripto të njëjtë informime që ka mundësi pafund. Ideja është që du seleksiononi më të mirat që të hesin më shumë, ja ku keni 1.10 apo 1.6. Të dyja janë fantastike.
Okej, tani do fillojmë segmentin e madrave dhe Forexit. Do fillojmë jarë me dollarin, shumë e rëndësishëm dollari në këto momente, sepse vetëm rritja e dollarit na ka detyruar ne që të dilshim nga portofolin, nga lëvizjet që kishim të portofoli aksioneve dhe të kriptot këto dy javë të fundit. Pam një urje të dollarit, mbas kësaj lëvizje për lart, që po na ofronte mundësi të mira për të hyrë dhe të rrezikuar në tregun e kriptos, në tregun e floririt, tregun e aksioneve, tregi që janë pak më të rrezikshme se sa marrja e dollarit, por ke pasur rritje dollari. Dhe ky ka qenë momenti kyç për një treg risk off për të dalur nga asetet e rrezikshme dhe për të qenë jashtë. Vazhdon të qëndroj për lart. Unë do shikoja si do reagoj të kjo zona që ka thyrë më përpara, kjo zona 101.03, si do reagoj këtu, dhe si do reagoj për lartë, sepse po që shkon për lartë atëherë ne jemi të detyruar që të jemi shumë më shumë risk off dhe të nxjerrim dhe pozicionet e tjera që kemi të vogla na për asetet e ndryshme që unë kam bler si floriri, silver dhe të matrat. Ngjarje makroekonomike dhe lajme të ndryshme që mund të dalin ka korelacion pak më të madh. Okej. Tani do flasim për goldin. Rregull, goldi më ka pëlqyer shumë dhe më pëlqen shumë goldi për këtë lëvizje kthim trendi, shikoje. Ka një arkim çmimi me disa testime të ndryshme. Zonën 2 e ka kapur përpara ku e kemi tregtuar këtu, kemi tregtuar edhe një lëvizje këto 2 ditë këtu afat shkurtër, kam hapur një lëvizje të premten për të rritur për lart dhe jemi tani pak profit. Dhe vazhdoj që të kemi shpresë që të kapi zonën 2 dhe po u thyu, kjo është ajo prap ku përqendrohem unë, rrëja këtu është 1.13, $1.000 për fituar $13.000, prap rrë fantastike. Sikur vetëm një porcion, një pjesë të asaj 1.13 ne të kapim, fitojmë jashtëzakonisht shumë dhe mirë dhe jemi fitiprues në fund të vitit. Konceptet e thjeshta, por kërkojnë në temi zbatim strategjie dhe procese që të hysh në momente e dura. 1.13 në afron këtu, në momentin që kam hyrë unë, te 4.043, kam hyrë dhe prap pak më lart te 4.070 dhe mendoj që mund të eci pak më shumë në këtë val, po që thyë struktura, do thyë dhe këtë vizën e trendit që kemi këtu, që mund të testoj si rezistencë, por mendoj që tani është momenti që të bëj një higher high. Deri tani ka bërë lower high, lower high, lower high, lower high, lower high. Po e thyu këtë bërë në higher high dhe jemi në ristrukturim për long. Kjo është një lëvizje kthim trendi. Nuk është lëvizje që unë tani do eci direkt deri te kjo zona, një lëvizje që do eci një val, do bëj ndonjë dip, do eci pak më shumë, do bëj një dip dhe pastaj mund të marrë xhiro dhe vrull tregu i goldit për lart. Ka edhe ngjarje të tjera që do zgjatet pak si shumë vite, po që i muloj këtu, që lidhet me Kinën dhe çfarë bën Kina me goldin. Ju sugjeroj të gjithëve që ti lexojnë online çfarë bën Kina dhe pse mund të rritet goldi nga ndërhyrja e Kinës në tregjet financiare për goldin. Kemi edhe silver në të njëjtin strukturë. Më pëlqen shumë edhe silver në këto momente. Mund vazhdoj konsolidimin për një farë periudhe, por prap momenti ka ardhur që të bëj një higher high nga ky çmimi këtu 60.97 të thyet kjo dhe të vazhdoj pak më lart. Tani se sa lart do heci nuk e kemi ne në dorë. Unë jam pozicionuar te silver, një pozicion fillestar të vogël dhe do mundohem të gjej edhe momentet e tjera për të hyrë
pak më herët, përgjigje thyn këtë strukturë këtu. Të shikoni këtu. Shikoni? Disa testimet e kjo viza trendit dhe po u thy kjo është ristrukturuar tregu. Tani po bën higher highs dhe do bëj higher lows. Shikojmë tani do një treg tjetër që mos vlej për të diskutuar. Kemi metalet e tjera të çmura këtu që pak a shumë janë të lidhur me goldin dhe silver. Kemi dhe kakaon që këtu kemi përfituar ne te komuniteti jon. Ka lëvizje dhe kjo këtu. Shkem pak pamukun. S'pëlqen shumë, shkem edhe kafen. Edhe kafja si kakao. Do vej një alert këtu, por shikoj që po bën konsolidim përpara një lëvizje pak më lartë. E bie që po lidhet me naftën që harrova ta muloja, po mulojm tani. Që ka bërë një val për lart, një dip dhe një val për lart. Arsye pse lidhet kakao apo kafja me naftën është sepse kërkohet energji për të prodhuar dhe për të krijuar kakao dhe kafe. Kështu që rritet çdo gjë me çmimin e naftës. Kjo është arsye kryesore dhe kemi këtë dipin këtu, mendoj që mund të shkojmë deri te zona 2 prap të testojmë, pastaj shikojmë se si do ristrukturohet. Unë do bëj 2 alerte, sepse e prisja, të them drejtën, e prisja këtë lëvizje poshtë të US Oil, por është diçka që është mrena strukturës për vazhduar për bërë një vazhdimsi për lart. Dhe nuk është dhe aq pozitive. Ky dip mund të jetë një lëvizje momentale që na ka dhënë rritje te metalet, na ka dhënë rritje edhe pak te kripto dhe te tregjet financiare këtu ja ku e keni tregun kinez që ka bërë një rritje këto momente. Okej? Kjo është. Rregull. Atëherë kaq isha për sot. Shpresoj t'ju ketë vlerë informacioni, po që keni marrë diçka me vlerë këtu dhe ju ka pëlqyer video, bëni një like, bëni edhe një koment, po që keni ndonjë mendim për tregjet financiare, çfarë mendoni ju, ku mendoni ju që do shkojë tregu dhe shumë gjëra të tjera. Jemi gjithmonë të interesuar çfarë mendoni ju. Like-et, share, po që ju pëlqen dhe do ta shpërndani me shoqërinë dhe me familjarët, sepse ta ndihmon me algoritmin për të rritur kanalin. Gjithashtu, po që jeni të interesuar për të mësuar më shumë, për të pasur më shumë informacione gjatë javës, keni Discordin ton, Discordin është në gjuhën anglisht, por aty ndaj grafikat, analizat e mia çdo ditë për tregjet financiare dhe janë shumë të vlefshme sepse do të dini të paktën animin e një tregtari afat mesëm, jo një tregtar day trader që hyn sot, hyn tani del masi ore. Unë po hyra, jam pozicionuar për disa ditë deri te disa javë dhe janë anime që unë mendoj që do ketë tregu për periudhat e gjata dhe mundohem të kapim ca trende serioze, jo thjesht 1-2 apo 1-3, po shikoni vetë gjatë videos që kemi gjetur ca ide që mund ta realizojnë 1-8, 1-13, 1-7, 1-6, lëvizje serioze të fuqishme dhe bëni pjesë të Discordit për të marrë më shumë informacion. Shihemi herë tjetër.